Te Psalmi 118, vargu 6, lexojmë: Zoti është me mua, unë nuk do të kem fare frikë, çfarë mund të më bëjë njeriu? Nëse do kemi besim të vërtet, edhe do t'jemi themeluar në dashurinë dhe në fjalën e Perëndisë, atëherë do të jetë qartë se Perëndia është me ne, dhe këtë siguri e kemi nga frymi që është brenda nesh. Dhe nëse do të kemi frikë nga Perëndia, atëherë nuk do të kemi fare frikë më nga asgjë tjetër, sepse nuk mund ta tremb asgjë kur Perëndia është ai që na mbron, sepse nëse ai është me ne, atëherë çfarë mund ta bëjë njeriu? Nuk mund ta bëjë asgjë, sepse jemi plotësisht në mbrojtjen e Tij, sepse besojmë dhe zbatojmë fjalën e Tij.